David Cameron në Prishtinë dëshmon dhe njëherë se mbretëria e bashkuar e mbështet fuqishëm Kosovën. Këtë ka deklaruar ish zëdhënësi Natos Jamie Sheen, ndërsa ka nënvizuar se situata e ndjeshme e sigurisë në rajon ka alarmuar shtetet më të fuqishme të botës. Mbretëria e bashkuar së bashku me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe shtetet e tjera aleate shprehen shqetësimin e tyre për situatën e sigurisë në rajon, veçanërisht në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Me vizitën e tij në Kosovë, sekretari i jashtëm britanik David Cameron dëshmoi se mbretëria e bashkuar mbështet fuqishëm pavarësinë dhe integritetin territorial të Kosovës. Këto ishin mesazhe të qarta të tij pas ngjarjes tragjike në Banjsk, ku mbeti i vrarë rreshteri policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Mbretëria e bashkuar ishte nga shtetet e para që rriti prezencën ushtarake në veriun e vendit, ka thënë Jamie Shi. Për TV1, Jamie Shi thotë se presidenti serb Aleksandar Vučić e ka për detyrë të japë më shumë shpjegime për ngjarjen në Banjsk. Ai shtonë se kjo histori nuk mund të mbyllet vetëm pasi që një person e ka marrë përgjegjësinë për sulmin ndaj policisë Kosovës. Ata që nuk janë miqtë të perëndimit janë të interesuar të shkaktojnë probleme në rajonin e Ballkanit, siç është edhe në rastin e presidentit rus Vladimir Putin. Ai synon që të shtrijë ndikimin e tij në Bosnjë dhe të pengojë rrjedhën e procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo që pam në Banjsk ishte shumë e rrezikshme. Ishte futur gjithë ai armatim brenda territorit të Kosovës, prandaj pasojat mund të ishin shumë të mëdha. Duhet të dim se kush i financoi ata paramilitar, kush i furnizoi ata me armë dhe si u futën brenda territorit të Kosovës. Presidenti serb Aleksandar Vučić e ka për detyrë të japë shpjegime për këtë çështje. Nuk mund të mbyllet ngjarja në Banjsk vetëm pasi një person e mori përgjegjësinë për sulmin paramilitar. Ktu ka akoma shumë gjëra të pathëna, ka thënë Jamie Shi.